Ky libër u shpërblye nga gjimnazistët francezë. Mira kopje të saj u shitën në mbar Evropën, prandaj shtëpia botuese që e solli atë në gjuhën shqipe, po shpresonte ta shitë edhe në bibliotekat e shkollave të Prishtinës. Por ai nuk u gjet në listën e 300 titujve për blerjen e të cilëve komuna hapi tender. Kemi 2-3 Nobelistët e fundit dhe 2-3 Gonkurët çmimi kryesor për letërsi në Francë të fundit që janë botuar në Prishtinë dhe për fat keq këta autor nuk e gjen listë. Edon Zeneli po thot se komuna do të duhet i konsulton të shtëpit botuese në kryeqytet me qëllim që lista të jetë sa më e pasur. Por, si pas ti, këta janë të përjashtuar plëtsisht, madje edhe nga përmbajtja e kësaj liste, duke i dhenë hapsir botuesve nga Shqipria. Në drejtorinë e arsimit po thonë se është konflikt interesit të konsultohen me ndonjë shtëpi botuese dhe se lista përpilohet në konsult me shkollave dhe ekspertëve të drejtoratit. Ne nuk kem drejt me e cek shtëpi në botuese. Atë cekat që anë interesant cekat autore edhe normalisht titulli i librit. Zeneli ngresh shqetësimin edhe për kesh përdorim të mundshëm të listës. Kam vrejt që aty ka ndodhë manipulimet jashtëzakonshme, do të kemi tituj ku është dërgu vetëm kapitulli i parë, është botu si libër, është dërgu në përshkolla që të lexojnë fëmijë. Në drejtorinë e arsimit po thonë se për shkelje të kritereve vitin e kaluar pati ndëshkime. Operatorët ekonomik ka pas një përpjekje që të furnizohet me libra jo cilësorë dhe disa pa të drejtë autoriale, komuna e Prishtinës nuk e ka bërë pagesën e atyre libra. Shtëpia botuese Berati nga Prizreni, fituese e tenderit të 2016-ës, i konfirmoi Klan Kosovës se rasti mos pagesës së 7200 eurove nga ana e komunës është në gjykatën ekonomike. Për kundër kësaj, Berat Abdullahu tha se do të aplikojnë përsëri këtë vit. 50.000 euro është çmimi i tenderit për 9.000 libra që do të blihen këtë vit. E në listë gjendet edhe ky ditar i fëmijëve nga mosha 1 deri në 5 vjet. Osmani tha se do të rishikojnë listën dhe në rast se ka mbetur aksidentalisht ndonjë libër i panevojshëm, do të largohet para datës së mbylljes së konkursit që është 24 korriku.